Atëherë mister, nesër luani ndeshjen e fundit në Elbasan këtë sezon, si e prisni përballë është Tirana? Po, Merdita, po, nesër është java fundit, edhe java bukur, sepse është derbi kundër Tiranës, gjithmonë një ndeshje shumë e hapur, gjithmonë me një stadium i plot, me një atmosfera mrekullueshme edhe jam sigur edhe nesër prap do shkoj gjitha bukur. Neve do luftojmë si gjithmonë në fushë edhe do provojmë do bëjmë maksimumin. Pavarësisht renditjes, Tirana është ekipi më i mirë në momentet, nëse mund të themi kështu, me disa fitore rresht. Si e prisni? Po, Tirana deri tani është ekipi momenti, domethënë fitoi shumë pikët. Unë e tash përpara, është një derbi. Kur kemi derbi nuk ka favorit. Domethënë nesër gjitha është e hapur. Jam sigur. Por kjo është mirë për tifozat, sepse do kemi një shumë interesant në ndeshje. E tashu me një atmosferë shumë e bukur, sepse edhe nga anash neve, sepse kemi tifozat shumë edhe nesër jam sigur prap do kemi një stadium i plot edhe nga anash Tiranës. Pastaj ju e di kush është më mirë do fitojë në ndeshjes. Ekipi vjen pas dy humbjeve në ndeshjet e fundit, ka mërzitur disi ambientin, mund të themi që kjo do të jetë një fitore nëse ndodh edhe për tifozët? Patjetër, ne jemi mërzit sepse gjithmonë kur jemi humbi nuk kemi kënaqur, jemi mërzit, por nesër është një shans, do reagojmë edhe do luajmë më mirë. Tani nuk mund do flasim shumë përpara në ndeshjes, por vetëm çfarë mund të them, neve nesër do luftojmë për fanella, për qyteti, për Elbasani. Do luftojmë fort me fush, edhe do provojmë, do bëjmë maksimumi. Kur e tash maksimumi do provojmë, do merrem pikat maksimumi, domethënë do fitojmë në ndeshjes. Kemi mbritur në javën e fundit të kampionatit, Elbasani është në vendin e parë, shkojnë gjysmëfinale të kupës me penallti u eliminua. Si ka qenë ky sezon, e prisni të një Elbasan në këtë nivel në fillim të sezonit? Nga fillimi i sezonit ishte një objektiv i madh për ne, do kapim Europën. Ne jemi arritur, domethënë zyrtarisht ne jemi në Europë. Ne jemi në vendin e parë, okay, kemi edhe një ndeshje nesër, edhe do luftojmë për fitore, do rrim në vendin e parë. Kjo është një, për mendimin tim, një sukses i madh për ne, për Elbasani, për klubit. Ishim edhe afër për finale kupës. Plus, me fundit kemi një tjetër mundësi, do luftojmë edhe për kampion. Domethënë, ne jemi shumë e mirë, ishte një vit sukses për ne, por kemi edhe 4 finale, edhe mund të presim pak, por jam sigur ishte një vit shumë sukses për ne.